168 aksidente janë regjistruar nga inspektoriati i punës gjatë vitit që lan pas. Këto statistika referuar institucionit mund të jenë ende edhe më të mëdha, pasi e ka edhe raste të mos raportimit për shkak të natyrës së punës apo mungesës së kontratës, duke vënë në diskutim edhe sigurinë e jetës. Irida Qosja nga inspektoriati i punës në një intervistë për Euronews Albania tregon bilancin e vitit që lan pas, i cili ka patur një numër të konsiderueshëm fatalitetesh. Shifrat e aksidenteve në punë, në fakt, jo të mos dëshmërisht flasim për gjithë situatën reale të terenit, por deklaron ato rastet cilat janë njoftuar premtij për 2023-ën, ne kemi patur 168 punëmarrës të aksidentuar, nga cilët me pasojë fatale humbjen e jetës 30 prej tyre. Ndër të tjera, Qosja liston edhe sektorët më problematik që punëtorët përballen me aksidente. Janë aktivitetet që kanë risk të lartë të parashikuar në natyrën e vetë aktivitetit. Këtu e kanë fjalën minerat, ndërtimi, elektricitet, gazuj, për cilat edhe pasojat janë më të rënda. Kontratat fiktive, puna në të zezë, vonesa në raportimin e aksidenteve që ndodhi në vendin e punës dhe mosnjohja e të drejtave në punë, janë disa nga faktorët që inspektoriati i punës në rang kombëtar nuk e ka tablone plot të këtyre aksidenteve. Jo domosdoshmëri gjithë rastet kanë ardhur dhe janë njoftuar nga punëdhënësit pranë inspektoriatit. Shumë raste të na njoftohen nga policia, nga prokuroria. Ky është detyrimi i punëdhënësit. Rastet në të cilat ky njoftim nuk na vjen nga punëdhënësi, por e marrim me vonesë nga burime të tjera, ligji për inspektimin e punës parashikon sankcionin për këtë punëdhënës pikërisht për mos njoftimin, pavarësisht shkeljeve tjera cilat kanë sankcione përcaktuara sipas ligjit. Ndonëse aksidentet në vendin e punës më së pari raportohen në media se sa tek autoritetet përkatëse, ende mbetet një rrugë gjatë ndërgjegjësimi punëtorëve mbi sigurinë në punë dhe të drejtën e mbrojtjes së jetës.